Propozim ligji për regjistrimin e popullsisë tani më është dorëzuar në qeveri. Rrisia e këtij ligji është se përmban grafën e përkatësisë etnike, çështje kjo e cila u vënë në pikpyetje nga Enti Shtetror për Statistika. Ne si institucion tashmë një periudhë më të gjatë propozojmë që përkatësia etnike të mos jetë pjesë e regjistrimit të popullsisë. Dëshëm ta dëgjojmë mendimin e opinionit publik, por për fat të keq ai mendim nuk ishte i njëjtë si propozimi ynë. Opinioni reagoi kundër asaj që të hiqet përkatësia etnike, edhe pse gëzohem që një pjesë e madhe e popullsisë filloi të mendojë ndryshe, se qëllimi nuk është që në regjistrim të grumbullohen vetëm të dhëna për etnitetin, por se regjistrimi është një operacion shumë më i rëndësishëm. Por profesori universitar Izet Zeqiri nuk pajtohet me një segment të regjistrimit të popullsisë kur flitet për diasporën, përkatësisht për vetë regjistrimin e mërgëmtarve. Diaspora nuk do të mund të vetë regjistrohet, edhe nëse regjistrohet, ky numër do të jetë shumë i vogël dhe simbolik. Ka gjasë të përfundoj si zgjedhjet e diasporës, të cilët në bazë të kodit zgjedhor paraqitjet për të votuar kanë qenë simbolike, ku nga 10 mijëra me të drejtë vote paraqiteshin me disa qindra mërgjimtar për të votuar. Regjistrimi pritet të bëhet nga 1 deri më 21 prill të vitit 2020. Pas shqyrtimit, qeveria duhet miratojë dhe më pas të dërgojë në kuvent, ku do ketë mundësi që deputetët të dorëzojnë amandamente për të korrigjuar këtë propozim ligj. Regjistrimi i fundit i popullsisë ishte realizuar në vitin 2002, që u shoqërua me debate të shumta lidhur me përqindjen e popullatës në vend nga pikpamja etnike, që atëherë kanë kaluar 17 vite, pas shka institucionet e ndryshme kanë theksuar se mungesa e regjistrimit të popullsisë u shkakton probleme të shumta gjatë planifikimit të politikave ekonomike, arsimore e sociale. Ky defekt gjithashtu ka shkaktuar shumë probleme edhe në listën zgjedhore gjatë cikleve të ndryshme zgjedhore.